Shefja e zyrës së BE-së në Kosovë, Natalia Apostolova, tha se Kosova nuk do të arrijë përparim në rrugtimin e saj drejt integrimit evropian, pa angazhimin aktiv të të rinjëve në parandalimin dhe luftën kundër korrupsionit. U zotua se BE-ja do të vazhdoj të ndihmoj Kosova në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Jam e shqetësuar për shkak të korrupsionit dhe për shkak të faktit që korrupsioni akoma mbetet i rënjosur në Kosovë. Kosova nuk do të arrijë progres në rrugtimin e vet drejt Evropës pa angazhimin aktiv të të rinjve dhe mendoj se në rastin tuaj kjo është e pashmangshme sepse ju do të jeni ata që do të bartni këtë progres shumë shpejt. Prandaj është shumë e rëndësishme që t'ju angazhojmë në parandalimin dhe luftën kundër korrupsionit. Ministri Arsimit Shuqëri Bytyqi u shpres se luftimi korrupsionit nuk mund të bëhet brenda ditës, por nevojitet një bashkëpunimi të gjithëve. Ne ma nuk mund të flasim për parandalim, ne duhet të flasim për luftimin e korrupsionit. Dërsa kur flasim me ju të rinj, që e kemi mundësinë më të mirë, mund të flasim për parandalimin e korrupsionit, pra që është faza më e lehtë. Edhe këtë parandalim mund të bëni ju të rinj. Si mund të bëni? Të edukohemi që korrupsioni, nepotizmi, preferenca e gabuar, nuk është dukuri e mirë për vendin tonë, për të rinjit tonë, për qytetarët e vendin tonë. Drejtori i Agjencisë kundër korrupsionit Shaib Havolli njoftoi për rastet që i kanë shqyrtuar gjatë këtij viti. Agjencia kundër korrupsion gjatë këtij viti ka trajtuar një numër të madh të rasteve, kryesisht në Universitetin e Prishtinë dhe universitetet e tjera publike, pa përjashtue edhe universitetet tjera private. Tash agjencia thash ka trajtuar një numër të madh këtyre rasteve, kryesisht ka të bëjë me nepotizëm, ngritjen të stafit akademik, të cilët nuk e plotësojnë kriteret, kushtet, familiarizëm, po edhe marrëdhënie dhe një rushfeti, plagjaturë dhe çështje ndryshme. Diskutimi me temë të mbështesë ndryshimin kulturor, roli gjeneratave të reja për formësimin e vlerave të së nesërmës, u organizua në kuadër të javës kundër korrupsionit.